Atëherë, zoti Alka, ju jeni prodhues buke prej vitesh tashmë në zonën e Fierit. Si është situata aty? Muhamedi, ke shumë për ata atë kronikën të dëgjova për gjithë qytetarë, që janë klientët tanë, dhe janë pro me ata, për problemi që ndronë që ne kemi bërë një analizë dhe jemi vështësi të madhe të gjithë produsët e bukës Shqipëri. Për shkak se, i marrim me radhë, të gjitha lëndët kryesore, siç është gruri, majaja, amballazhi, energjia elektrike, energjia djegëse, siç është gazi dhe karburanti, janë një rritje me prezim të energjisë elektrike që ne kemi stabil, janë rritë 30%. Unë do të marrë shembull, kërkova amballazh dhe më tha, e ke rritjen 16.800, 17.600, direkt, live. Po mene të gjithë ne qytetarë që dalin në shpia, gjithmonë janë rritje. Po që ndoj këshu, ne në Shqipëri kemi mjaftë vështirësi, sepse niveli i mirëqenies ekonomike është shumë i ulët. Prandaj unë mbështet gjithë ata qytetarë dhe ata klientë që kemi neve, që kur u thoj për rritjen e bukës, 100 lekë e rritës është 1000 lekë, ka që vlerësojnë. Dhe ato propaganda që buka është në peshë e këshu, është shumë e zgjidhur në anajon, sepse ne e vëm me peshë, shqitje me peshë kaqë dhe nuk kemi probleme me shtetin. Por kemi probleme sepse preventivi i prodhimit të bukës është i barabartë me çmimin e shqitje. Dhe kjo ne na penalizon që nuk marim do të të trajtojmë punojësit, sepse ata janë një vlerë shtuar sot për Shqipëri, po akoma ne si adim, dhe ne i paguajmë shumë pak punojësit.